prej stukët, e sonte... A ka mundësive sa dhe të qka, sa dhe se po aki jana s'ke mundësi mo me... Ja, me Shahira do gjësysh. Ja, me Shahira na po, nuk jena mundësi mo me... Me u këthy, me u këthy një temë. Po, pa problem. Unë vetëm duhet ta... Potencaj. Në qështje me rëndësi shumë të madhe për veti, për familjen time dhe për babojnë tim të ndjerë. Po? A puni me, se pas mjaru. Kërkaj folje, Fatmir. Po, është me rëndësi shumë të madhe. Jo, është me rëndësi shumë të madhe, dhe më thonë, për publikun edhe, më falë se deshta me thonë në për pas mjaru, se u kap tema që shtëra ishte një jetë. Po, nuk ka me rëndësi, do më vetë. Dhe më thonë realisht, nëse s'ka bëj antori i shtabit përgjithshëm të ushtrisë të Kosovës, se për bashkëta ka përmend hok diçka. Për arsye, po është e vërtetë kështu. Për arsye se ka vite të tëra, gati 30 vjet po bëhen, rreth vdekjes së babait tim, që ka pas deklarata të ndryshme. Po, pas banesh, po. Dhe ju kanë vesh ushtrisë lindore të Kosovës që ka vrarë. Po kanë thonë një Zahiri, dhe, kanë thonë, po. Dhe emrat ndryshëm. Unë kam qenë miftuar në prokurori të Hagës për këtë punë, kom dhonë deklarat lidhur me atë që na si familje e kemi bërë, na shtave do fjallë të i folë në Beograd që dosh me i folë e sot përdorën prej medjave, po mu ka dosht për me mujtë me gjithë vërtetën kështu, dhe vërteta për që me roshkur, dolin pa me komunikatën nëmër 28, kur avokati i Zotit Kadri Veseli e pyeti ish antarën e shtabit përgjithësim së këllë bashotën që a ka pos rasti i këtilë, në ma përmenë emrin mua dhe në bjenë në deklaratën cilën e këmë thonë, që nuk ka lidhje u që këja me këtë qështje, dhe baboj ka vdekë në rrëthon këtë të pasqaruar që këtë të këshili për mbrojtje drejtave lirive të njeri ju në vitin 97. Edhe ka pasë... Sokol Bashota thot, po keni plëtsisht të drejtë, kjo është rasti më eklatant, ku gjërat jenë shkrue edhe jenë bo të më dho pa konheqë. Po të mund po që edhe që jenë shkru komunikota veç hajtë. Po, dhe prandaj i falenderohem shtabit përgjithshëm të ushtrisë lindore të Kosovës, i falenderohem të gjitha tyre të cilët e qitën pak këtë vërtet, se kjo është edhe histori, kështu, dhe i falenderohem të gjitha tyre njerëzve që kam besue në të vërtetën time që kam thonë vazhdimisht për këtë ushtrisë. Po, na. Babajnë tim nuk e ka vra ushtria lindore e Kosovës. Aja është mëra në rëthona shumë pasqarume në një periud caktume, cilën unë e ku morëve është ma vonë, ata që kanë bo këtë akt nuk janë jetë, por nuk është edhe nuk ka qenë kur ushtëria strimtore e Kosovës. Bravo.